katërt e Akademisë Verore në Psikologji, që organizohet për katërt në Heradhazi nga qendra këshilluese UBT-s. Në ditën e tretë, praktikisht e Akademisë Verore, kemi diskutu për vlerën e emocioneve përgjithsisht, për rëndësinë që kanë emocionet në jetën e individit dhe praktikisht emocionet pozitive. Dhe njëjtën kohë, në pjesën e dytë të Akademisë sot, do të fokusohemi në rëndësinë që ka të mënduarit pozitiv tek individi dhe efektet pozitive që vijnë si rezultati të mënduarit në mënyrë pozitive. Praktikisht, temat e tilla janë njerë zakonisht shumë të mirëpritura dhe si që mund ta keni parë dhe nga interesimi i studentëve, por jo vetëm duhet theksuar, por jo vetëm nga interesimi i studentëve të UBT-s, por kemi pas një interesim të jashtëzakonshëm edhe nga drejtimet e ndryshme, nga studentët e cilët studiojnë fusha të ndryshme, profile të ndryshme dhe janë shumë të interesuar që të marrin pjesë dhe të ndalin pse jo dhe përvojat e tyre dhe të marrin një uri të ndryshme në lidhje me një temë kaq të rëndësishme e cila faktikisht nuk është që flitet shumë në lidhje me rolin që kanë emocionet në jetën tonë dhe praktikisht emocionet pozitive, por edhe ato negative, kështu që Akademia Verore e Psikologjisë shërben si një model shumë pozitiv për të ngritur temat e tilla të rëndësishme për jetën tonë, për shëndetin mendor të individëve dhe vije në një situatë shumë të rëndësishme me të cilën jemi përballë me shumë se një vit e gjysë, pra me situatën e COVID-19 dhe shërben si një mundësi e jashtëzakonshme për të gjithë pjesëmarrësit, për të ndarë përvojat e tyre dhe por edhe për të përfituar nga përvojat e tyre, për të përfituar nga përvojat e kësaj akademie. Katërt që ne organizojmë Akademinë Verore në kuadër të Global UBT Fest, gjithmonë me tema në psikologji. Do me thonë në kuadër të temës kryesore fuqia mendimit pozitiv, sot në ditën e katërt kemi pas aktivitete ndërdisiplinore. Do thotë kemi bashku pjesëmarrësit e dy qendrave, qendrës këshilluese për student dhe qendrës së karrierës. Dhe temat kanë qenë më tepër të orientuara ka karriera. Do me thonë tema e partë të cilën kam ligjeruar ka qenë rëndësia e vetëmjohjes dhe vetëvlerësimit në orientimin e karrierë. Dhe tema tjetër e mbuluar nga kolegja ime shumë e nderuar, Denis Qelqima, ka qenë rëndësia e motivimit për arritjen e objektivave në jetë dhe në karrierë. Me 21 korrik, do të mbaj një punëtori dedikuar për gjithë stafin akademik dhe administrativ të UBT-s dhe jo vetëm, janë ftuar edhe nga kolegjet e tjera, me temën balancimi i jetës personale dhe profesionale dhe rëndësia këtij balancimi në menaxhimin e stresit në punë. Gjithashtu me 26 korrik të gjithë pjesëmarrësit të gjitha akademive do të kenë mundësi të marrin pjesë në një sesion relaksues, higjiena mendore dhe mindfulness. Unë jëmë Binda Nediuvi prej Fakultetit AAB, me që në është dhënë mundësia me marrë diçkan prej Fakultetit UBT, si Akademi Verore prej disa profesoreshave të minjura në gjithë botën. Po, diçka që mas shumë të imkallion për shtypje është sjellja jonë, lumturia falsës, po di që është me ta spjegu ma ashtot, ku ne shtiremi si të lumtur, por nuk jemi të lumtur brenda vetës. Ka qenë ajo që kemi spjegu dje dhe kemi kuptu që shumë njerëz nuk e shprehin ato që e kanë brenda, ngurojnë me shprej, silen si të lumtur, por nuk janë të lumtur. E kjo ka qenë ajo që më kam betë në kry prej gjitha ligjeratave dhe si. Hera e parë dhe më kalon qatë shumë bërtipje sa që komi ndjek gjdo vjetë.